Përshëndetje goca, mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Dea, për ju që më njihni dhe për ju që nuk më njihni, mirë se vini në kanalin tim. Nëse jeni të ri, bëni një subscribe për të më supportuar edhe për të më ndihmuar të rritem. Edhe sot do jemi me një vlog të ri, disa copëza të reja nga jeta ime. Unë tani sa po bëra një shitje në Vinted, edhe mendova se pse mos ta paketojmë bashkë, do ju tregoj pak nga procesi se si bëj gati pakon. Unë shita një kostum sportiv Lacoste, ka nga një vit që e kam paka shumë. Nëse keni dëshirë, mund më ndiqni edhe në Vinted, do ja ulë adresën këtu poshtë. Edhe, si që tha, shita një kostum Lacoste, edhe kostumi më duket se u shit në Francë. Do e bëj gati, do printoj edhe letrën, edhe pastaj pas dite do e qojmë tek posta, kështu që të grihemi, edhe gjemi kuti që e zë kostumin fiksi duhet, edhe ta bëjmë gati. E jeni me mua. Kostumi që u shqit është kë këtu nga Lacoste, edhe shumë i bukur me ngjyrën e zezë, të bardhë, edhe pak ngjyrë rozë, ka stemën këtu, edhe të shkruar këtu tek tutat Lacoste. Mua fatkesisht nuk më binte më pasi është masa së. Shpresoj që të arrim edhe ne shumë shpejt tek masa së. Atëherë, unë zgjodha një kuti këpucësh për ta futë kostumin, do e provoj të kjo, e këpucëve New Balance, shpresoj që ta zë edhe bluzën, që ose jo, duhet provoj një kuti këpucësh tjetër më të madhe, edhe pastaj do e fusë të kjo qesja. Mendova ta fusë thjesht në qese, po duke qenë se do shkoj shumë largë, normalisht i duhet pak të një javë të arrin në destinacion, mund të ketë shi, mund të ketë nuk e di, edhe korrierët nga një herë, jo me dëshirën e tyre, po ndollë që të lagin pakot e tjere tjere, edhe nuk kam qef që klientin këtë rast të marrë diçka që është e lagur, është e prishur, që më mirë në kuti, edhe pastaj edhe tek një qese që do e sistemojmë. Ndezim edhe printerin që të printojmë letrën e shipping, të më thënë ku do shkoj pakoja, edhe pastaj të mbytim pakun e të paketojmë. Kutia e zuri fiks kostumin, tani do i hedhë edhe pak aqua profumata, që t'i vi ere mija kur të shkoj në Francë kostumin. Edhe këtu kemi mjetet e punës për të mbyllë dhe pakon. Pakoja unë bëdhë, unë mundova ta mbyllë në mënyrën më të mirë të mundshme, që mos t'hapet gjatë rrugës. Dhe tani do e fustu të kjo qesja, e pasaj do mbyllim edhe qesën, normalisht. Ajo që duhet keni parasysh, kur shisni në Vinted, për vajzat që janë t'interesu me qesin robat e tyre, ose nuk e di, t'mamit, t'vajt, që rëndësi ka. Thjesht në Vinted, si që dini shiten robat përdorura, duhet të printohet sa më mirë ky barkodi këto. Ky barkodi duhet jeti printuar si duhet në mënyrë që ta kapa jo makineria që skanon. Edhe një që tjetë është e rëndësishme, po është që letërngjitësi duhet jetë i vendosur mirë këto të ky QR, sepse nëse ky QR laget edhe nuk e lexon makineria, atëherë pakoja ngellet rrugëve, sepse nuk dihen dhënat, me pak fjalë. Dhe përveç parfumit që i holla brenda, unë dhe i vendos edhe këtë, ku e falenderoj vajzën që bëri porosin, sepse këto gjërat e vogla janë të bukura, kur dikush blen nga ty, të vlerëson punën. Kjo është edhe pakoja gati për të dërgu në post. Mirë më njësë nga një tjetër ditë, sot është e hënë, është javë e re, edhe është javë e fundit e shkurtit, unë po pi kafën time, ora është rreth 9 e më njësit, edhe gjeni që farë goca,
Mbrëm ne prej biletat për Shqipëri. Bashkë me Claudion do ikim në Shqipëri. Fluturimi është të mërkurën në mëngjes. Kështu që unë u zgjova me Terezi sot, bëra kafen edhe do bëj gati çantat. Jemi vetëm me çanta shpine, sepse normalisht do rrim pak ditë. Claudio do vi pak ditë për para meje, sepse unë duhet të mbaroj ca punë. Edhe sot kemi edhe shumë gjëra për të mbaru. Pikës pari duhet t'iki të banka njerë, për të marrë me ca letra, ca gjona. Edhe pastaj duhet t'i hy një pastrim shpis. Nuk e di nëse e keni edhe jo këtë gjëa, po e kam vetëm unë. Që kur ulltoj, kur iki dhe me thënë diko për 3-4 ditë, 5 ditë, një javë, e du t'a le shpi në zicë. Edhe frigoriferit mos ketë ushqime që mund të prishen, etjerë. Sepse më duket si kur të vit, do e gjej shpinë pastër dhe do jem rehat thirë, do zbraza të çantën me rroba që duhen larë edhe kaq. Unë përmbaroj kafen time, edhe do ju marr me vete që të bëjmë gati çantën e shpinës, të fusim 2-3 rroba, se çantat e shpinës nuk është se zejna shumë, po zgjodhëm të mos merrnim valigje duke qenë se jam pak ditë, plus që unë kam akoma rroba të shpia prinderve, kam plot rroba, edhe po të mos kisha do vishë rrobat e mamit, se jemi e njëta gjatësi, gati e njëta mas, edhe do marrë më shumë rroba për Claudion. Pastaj do ikim te banka, prandaj më shihni kështu gjysmë gati, sepse nuk doja që të vonohesha se ora ikën shumë shpejt edhe ti nuk e kupton. Kështu që hajdeni me mua edhe të bëjmë valigjet gati. Atëherë unë sa nxorra çantat, nxorra edhe ca rroba këtu që mendoj që duhet t'i marri me vete. Nuk e di nëse më shihni shumë mirë aty në kamerë, po sot është një ditë tmerrsisht e keqe. Po të ndez dritën, kjo drita bie këtu si për me e dhe duket sikur kam një aureole mbi kokë. Edhe kështu dukem shumë e zbet, e di se është vrant komplet jashtë, po nuk kam çfarë bëj. So, shpresoj të më shihni mirë. Atëherë, kjo është çanta e burrit. Përveç gjërave normalisht çora mbathje etj. Që s'm duket etike. Ti tregoj kam marr 5 bluza për Claudion që ti ndroj. Ja kam marrë me të gjitha ngjyrat. Edhe një palë pantallona nxehta që normalisht këto pantallona të nxehta kombinojnë me të gjitha ngjyrat. Besoj se rrugës do jemi me tuta, se fluturimi është super herët. Edhe thjesht do vishemi edhe të nisemi. Edhe do veshim tuta normalisht që t'jemi, si që thash, summer e hat. Besoj si Claudio do marr edhe gjinsat e tjera, gjinsat blu. Unë për veti do marr vetëm një pal gjinse, se si që thash, kam lënë edhe një 3-4 pal gjinse që të shpia mami. Edhe jam okej. Okay. Në tërë, si më të. Po të shifni, këto të mijat janë vetëm ngjyra bazike. Normalisht me tam nuk e dinë se e keni edhe ju goca këta që me një par gjinse mund veshësh gjitha bluzët e mundshme që janë bazike, nxeza, gri, ngjyrë kafe që kombinohen me gjitha atletet. Edhe unë kam marrë dy bluza nxeza, po janë materiale të ndryshme. Kam marrë këtë që është si gri, edhe që kam marrë tjetër. Po, kam marrë këtë bluzën, që është si me dzitë, kjo është nga Max Mara. Edhe thash, kom të ndush, ta mund të dalë në një natë, ose në që se kemi në drejkë, në darë, që mund të vishë në pak më bukur. Edhe kam marrë edhe dy bluza me gratë shkurtra. Claudio i ka gjitha bluzat me gratë shkurtra, nuk e di si janë burat tuj, po kjo burë e në që timër në kalonë me bluza me gratë shkurtra. Ndërko që unë nuk ka plebiti direkt, po zgjodha të rrezikoj dhe të marrë dy bluza me krah të shkurtë kësaj ralle, edhe nuk e di se si është koha në Shqipëri, nuk e di nëse do më bije rasti ti vesh, por gjithsesi nuk nxen shumë vend, edhe është pak keq. Po marrë edhe gjinset e tjerë që t'ja fusë që tani në qantë, bashkë me ripin, edhe e di që me qantën e Claudis pastaj s'kam më punë.
Вие това се бъдате примерите, едно може когато сме верите, но любина се той за ите чанта. Чанта има да ви комплет бърш. Кюсеп се ди се мамин каблени костум спортив, че да имаме вете. Еди се влаем каблени палк пус, шуче дует левен бърш тек чанта преди фуджита. Нормалиш до фос мейкапет, скинкери, edhe parfumitim. Gjithë jetër nuk besoj se do marrë vete. Po, dhe ju update-oj prap, se nuk e di. Tani unë çanta t'i lash gjysëm gati, normalisht gjërat e fundit do i fus nesër, edhe u vesha, edhe do dalim që shkojmë te banka, si që thash. Edhe dhe një qik parfum. Ky është parfumiri, ja u kam tregu te videoja e Shën Valentinit, ishte dhurata, dhe me thënë është në Valentini, të është l'interdit rouge nga Givenchy, Givenchy, nuk e di se si shqiptohet frëngjisht, edhe është një mrekullueshme, më pëlqen një zakonisht shumë. Edhe hajde goca, ikim. Inshallah nuk na zë shiu, se është super vranit. U prafshë, kam 20 minutu që jam këtu edhe faktë është fajin që s'ka marrë apuntament po sa flasin, u zotima, që bëjmë. Unë sa po erdhe në shtëpi nga banka, ora është një ulodha jashtë zakonisht shumë duke pritur. Personit me cilin duhet flisja në dejti rreth 2 orë me ca personat të tjerë brenda që nuk e di se qa po firmostin, se qa po bënin edhe u lolla shumë u mërzita duke nekat me pak fjallë tani po vdes për të ngren do bëj një sup krem me perime e ta i shofim se qa do bëjmë në gjë tjetër në i punë shpije bëjmë gati në gjë tjetër edhe për darkën kështu. Gocon po bëj gati këto dy çantat e vogla, këtu do fus make-upet, ndërsa këtu do fus ato pak skincare që mund të marrë me vete, që janë në 100 ml. Edhe të shof pak se që do marrë me vete, normalisht pak gjëra besoj rimel, concealer. Nisë në mëngjes dhe fusë edhe fuqet e dhemve edhe tongue scraper, nuk e di se si thua që qitë dhe pastrusin e gjuhës me pak fjallë edhe parfumet. Next morning. Yeah.
The poor table is double the safety bar located within the area you are seated, and is of important safety.